Dakor. Ishim duke bërë debat edhe gjatë pauzës publicitare, tani emisioni live, ky është në këtë pjesë që edhe e kemi parlamentuar do merrem me pse paskenën dhe po themi arsyen kryesore të Defender 2023. Fakt kjo stërvitje, gjithmonë më tepër në mediat oksidentale po dhe qartazi që është fakt është konceptuar që në vitin 2018. Është konceptuar se vita më e madhe e gjitha korave që ka bërë NATO në kontinentin evropian, nuk di të them për më tepër se kaq. Por mbi të gjitha ka marrë për masa dhe për herë të parë është Gjermania një aktor shumë i madh i kësaj stërvitje gigante, edhe në kontekstin e luftës midis Rusisë dhe Ukrainës. Është një po themi një tregim muskuj nga ana e NATO-s për të demonstruar Rusisë, ndoshta në një fazë të dytë edhe Kinën, sepse me pjesë edhe Japonia, duke mos qenë pjesë e NATO-s në këtë stërvitje, për të reguar gjithë botës pra, që alianca më e fortë në botë, alianca më efektive në botë, është Defender, pra është NATO, e cila ka mbrojtjen dhe jo sulmin, si argumentin kryesor, pra dhe që Defender 2023, pra mbrojtjen 2023. Pra është tek për zdreti një stërvitje ushtarake, e natyrës geopolitike. Ne kemi përgatitur një ndërkallje për këtë dhe ja japim dhe flasim përsëri. Një stërvitje shumë këmbëshe. Defender Europe 23, e dyta pas asaj të 2021-shit, kishte si qëllim përmirësimin e gatishmërisë dhe ndërveprimin operacional midis SHBA dhe aleatëve të NATO-s. Stërvitja drejtohet nga Komanda e SHBA-s për Europën dhe Afrikën. Stërvitja kishte në skenarin e saj tre stërvitje kryesore, Midet Response, Swift Response dhe Super Junction. Stërvitja u zhvillua midis datave 24 prill deri 23 qershor, me pjesëmarrjen e 7000 forcave amerikane dhe 17000 ndërkombëtare. Në stërvitje morën pjesë më shumë se 20 shtete aleate dhe partnere nga Baltiku në mesdhe. Kosova mori pjesë për herë të parë si një shtet jo antar i NATO-s. Gjatë stërvitjes, do të synohej gjithashtu ushtrimi i fuqisë luftarake në Europën lindore, rritja e zjarrit dhe keprurës së vendeve aleate nëpërmjet fuqisë së zjarrit me distancë të madhe, dhe rritja e kapaciteteve mikpritëse të vendeve pritëse në stërvitje. Në rajonin e Ballkanit u zhvillua stërvitja Immediate Response 22 maj 2 qershor me një Task Force South në nivel brigade shumë komshe, drejtimin e së cilës e kishte Shqipëria, zëvendës drejtuesin Kosova dhe shefin e shtabit Maqedonia e Veriut me vend komand në Tiranë. Ushtarak nga SHBA asistojnë procesin e planëzimit dhe vendimarjes dhe kjo task force është përgjegjëse për forcat shumë komshe. Katër struktura në nivel regjimenti dhe batalioni të vendosura në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Shqipëria është vend mikpritës, pjesëmarrës dhe kontributore në stërvitje. Një vit më parë, SHBA vendosë në Shqipëri një komandë të përparuar logistike të forcave speciale të SHBA-s me qëllim lehtësimin e procedurave logistike dhe transportit në Ballkan. Shqipëria merr pjesë në këtë stërvitje me rreth 1/3 të forcës armatosur, nga të cilat 600 në mënyrë të drejtpërdrejtë të dislokuar edhe në Kosovë, Maqedoninë e Veriut dhe Kroaci. Stërvitja në Shqipëri zhvillohet kryesisht në Biz. Në Kosovë, në 22 maj, nisi gjithashtu stërvitja Immediate Response me një ceremoni zyrtare. FSK merr pjesë me një regjiment prej 1300 forcash dhe mirëpriti forca nga SHBA, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Letonia dhe Gjermania. Në datën 30 maj 2023, komandanti i forcave të SHBA-s në Europë dhe Afrikë, General Skavoli, përjashtoi Kosovën nga stërvitja Defender Europe 23 për shkak të trazirave në veri një ditë më parë. Pra kjo është një skede përgatirur nga kapitemi Culajm, fakt është përqendruar më shumë ke stërvitja në Balkan, por kuptohet që nuk ishte Balkani vatra kryesore e kësaj stërvitje, ka qënë praktikisht Gjermania, Didi Baltik, ka qënë një stërvitje kombinuar midis forcave ditare dhe forcave aerore. Ne kemi një hartë kësaj stërvitje dhe ftojmë kapitenin që të në shpjegoj pak domethënien dhe logistikën e kësaj harte. Kapiten? A dhe pikë së pari, ne shpjegoj një domethënien e kësaj harte hap pas hap. Harta tregon cilat janë vendet e NATO-s,
Pra, me grite, jam vendet e NATO-s dhe Suedia, që është vendantari i cili pritet bëhet antar i NATO-s, kurse me grite hapur jam vendet jo antare të NATO-s dhe me roz është vendi për cilën qëllimin ka qëllimin stërvitja. Pra, stërvitja, pavarësisht elementëve teknik, ka një qëllim politik. Shkurajimin e, e kërcënimit që vin nga Federata Ruse dhe aleatë të saj në rajon. Ne skuptojnë që pse ngjyra e Malit Zi dhe Serbisë është e njëjta ngjyrë. Kto, të dyja ngjyra. Është jo, është këtu, është Malit Zi pra. Jo, është është Bosnia kjo është. Është Bosnia. Është pra, Bosnia. Dan, shtetet që Serbia, Bosnia, Austria, Zvicra dhe Kosova nuk janë pjesë e aleancës. Ne di po, okay, mendova se ishte Serbia. Në të njëjtën kohë vendet me të kuqe, me pikat kuqe tregojnë vendet të cilat kanë marrë pjesë në stërvitje që janë mbi 20, nga të cilat vetëm Kosova nuk është pjesë e aleancës dhe në të njëjtën kohë brezi që shikoni është brezi i cili është zhvilluar stërvitja Defender 23. Për ta procesuar, pra për ta përtypur ngadalë. Kemi Turqin nga jugu, ka marrë pjesë? Jo, Turqia në dijenin time nuk ka marrë pjesë në stërvitje, është duke zhvilluar një stërvitje tjetër, duhet të kuptojmë. Në kuadrin e NATO-s, apo jo? Natyrisht, vetëm një serim të vogël. Kjo është stërvitja më e madhe, por jo e vetme. Ka shumë stërvitje, sidomos deti Baltik dhe pjesa e Mesdheut Lindor. Tani, okej, si mbas informacionet që kam unë, nuk dua t'ju kundërshtojë. Këtu praktikisht kemi të bëjmë një formë pa të kohë, duke filluar nga Turqia, nga Greqi. Greqët janë marrë pjesë, kështë e sigurt. Pra kemi një formë pa të kohë, deri në Baltik. Shkon deri këtu, në Finland. Pra kjo është një forcë, si thatë shkurajuese ose përmbajtëse, teritori. E cila është një prez i pakapërcyeshëm, ose teorikisht i pakapërcyeshëm, i ushtrisë ruse. Rajonin në të cilën zhvillohet stërvitja është pikërisht ky brez që fillon nga vendet baltike deri në Analistët ushtarak nuk e fshehin më që kemi të bëjmë me një stërvitje e cila i drejtohet Rusisë. Të gjitha stërvitjet ne jemi këtu, jemi përballë, këta jemi ne. Dhe madje për herë të parë kishte një intervistë shumë gjatë kancelari Scholz në një luftanie, dhe për herë të parë Gjermania merr pjesë një aktore kryesore në një stërvitje, po themi, ku të rgojnë muskët e lanë. Është stërvitja tjetër, Air Defender 23, e cila drejtojt nga Gjermania, që është një stërvitje pashme ma. Ajo është aerore, në flasim për të detarë, po. Por, të gjitha stërvitjet, pavarësisht se si zhvillohen rrethanat, kanë disa element që zhvillohen në stërvitjet. Shumica e tyre zhvillohen pikërisht në këtë brezë sot. Dhe shumica e tyre regjistrin që ose ka mundësin të kërë që ne flasin dhe e përgatis në një të dytën kolonel Tocin ka një qëllim në Estoninë shumë ndjeshtë. Nga pikpamja politike, shkurajimin e kërcënimit që vinë nga Rusia për Evropën lindore. Pra Evropa lindore është teritori në cilën zhvillohet sot stërvitet më të mëdha të NATO-s. Okay. Kuptohet ka dhe planet të tishme të cila ka ndodhu dhe do të ndodhin, por pikërisht një nga qëllimet e stërvitjes është që rritja e kapaciteteve, rritja e ndërveprimit midis forcave partnere dhe aleate, me qëllim mbrojtjen pikërisht të këtij brezi, mbrojtjen e këtyre shteteve nga kërcënimi rus. Kolonel, si është përjetuar në Estoninë dhe në përgjithësi në vendet baltike kjo gjë që po ndodh, kjo stërvitje Defender 2023? Në Estoni, stërvitja e parë që filloi ishte Spring Storm ose stuhia e pranverës, që solli në rajonin e Baltikut mbi 16.000 forca nga më shumë se 20.000 vende, e cila filloi diku në datën 23 prill dhe mbaroi diku nga 26 maj. Pra ishte një stërvitje ku përfshiu të tre komponentët, komponentin ajror, toksor dhe detar. Të gjitha, qëllimi i stërvitjes ishte trajnimi, koordinimi dhe njohja e terrenit, pasi është shumë rëndësishme që ushtarët që do të vinë nesër në rast agresioni të njihen me terrenin dhe të jenë të gatshëm që të përballojnë çdo rrezik që do të ketë nga Rusia. Në mediat europiane që konsultova sot, flitej për kishte një shënim, kishte një artikull, një analizë ku thoshte që kjo stërvitje ka krijuar një nervozizëm shumë të madh në Rusi. Si mund ta përkthejmë këtë termin nervozizëm? Çfarë thotë nervozizëm për ushtarakët rusë në këtë rast?
Kjo në të vërtet ka krijuar tension. Përveç shërbimeve që unë përmenda stuhia e pranverës, aktualisht për momentin si pjesë Defender 23 po zhvillohet dhe shërbimeja Baltic Operation 23 ose operacioni Baltikut 23, të cilat është në vitin e saj të 52. Edhe këtu ka një numër 20 vëndesh, unë do të plotësoja kapiten Meçollarin që Turqia merë pjesë në këtë stërvitje, është pjesë e kësaj. Pra, unë e dija, por nuk e kundërshtoj asë njerë Meçollarin se... Jo, nuk më doli në... Jo, dhe kërë, dhe unë e kisha informacion e Turqis, po e lasë se Meçollarin tani... Por e di që është e përfshirë një stërvitje tjetët madhe detalë. Jo, ishte është edhe në Defender. Këtu është e përfshirë bilesë nervozitetin, kur stërvitja Baltic Operation 23 filloj me datë 5, të kemi cak me 5 qershor, me njëherë 24 orë më mrapa, Federatë e Sarë Ruse, në enklavën e Kaliningradit, filloj një stërvitë të saj, brënda ujrave teritoriale, si një kunder përgjigje të kësaj stërvitët madhe që bënte NATO-ja, në rajonën e Baltikut, në Estoni, Letoni... Fillove të thua që pati një shqetësim nga autoritetet ruse për Turqinë. Mendoj që qëndrimi moderuar i Erdoganit në raport me Ukrajinën, në komplikimit i vazhdueshëm me Vladimir Putin, ndoshta do të zbehte praninë dhe aktivitetin e tij në Defender 2023, pra se thosh në zbatimin e detyrimit të tij të NATO-s. Unë di të them që nga 6000 forca që marrin pjesë në stërvitjen në Baltic Operation 23, një pjesë e këtyre janë nga Turqia, por edhe pajiste dhe mjete. Nuk bëhet fjalë vetëm për forca, për trupa, por edhe për anije luftrake. Biles kjo stërvitje e ka shtrirë atë shtrishmërin e saj, jo vetëm në detin e Baltikut, por edhe në detin e Norvegjis. Në detin e Norvegjis, para disa ditësh, kam britur, unë do kemi saktë, kam britur General Forts, është një grup anijesh amerikane, e cile ka kaluar në komandën e NATO-s dhe vepron në zonën e operacioneve të komandës supreme të NATO-s, e cile është në Mosë dhe Belgjikës. Pra, edhe kjo pjesë, edhe kjo grup anijesh i Shtetet Bashkuara të Amerikës, që vepron në ujrat teritoriale të Norvegjisë, së bashku me forcat e tëra norvegjese, është pjesë e stërvitjes Defender 23 ose e stërvitjes Baltic Operation 2023 që zhvillohet në detin e Baltikut. Zolide, gjeopolitikisht, nga ana gjeopolitike, qa në kuptohet? Pra, kemi të bëjmë me një dikur, thuaj një kordon, në kohën e vitit 1920, pra një shekull më parë, thuaj një kordon sanitar ndaj ish bashkimit sovjetik tani, duke se ku kemi një kordon vëndesh të cilat një më të dhe kuptimi janë duke rrethuar apo duke përmbajtur, duke kryuar një brez përmbajtje ndaj Rusis, Federatës Ruse dhe politikës të Vladimir Putinit. Gjykimi juaj gjeopolitik. Në qofë se të shikojmë e vëmëndja dhe hartën, ajo është asgjë më shumë se sa një jashtu quajtur i dikur dhe ju e përmëndët pak, në përmëndë një term tjetër që njëtë në sotimet e geopolitikës, jashtë të ku geopolitik, apo një lojtë geopolitical cushion, që i cili rëthon në form gjusëm hëne komplet Rusin, po jo vedhëm dhe ish zonat sovjetike. Rusia ka tentuar dhe gjatë luftës së ftohtë ka qenë strategjia e saj që të krijojë dy breza mbrojtje përpara se të goditet nga çfarë lloj armiku i imagjinuar, Motherlandi apo nëna Rusi, territoret historike ruse, duke krijuar dy breza, një me vendet që kishte në ish bashkimin sovjetik dhe nga ana tjetër me vendet që kishte në influencën e saj në Europën lindore dhe në Europën qendrore. Pra, tani më duket qartë edhe nga kjo harta është shumë e qartë, flet vetë që forcat perëndimore, pra shtetet perëndimore, forcat e NATO-s, kanë vendosur një brez të ri gjeopolitik i cili po i kundërvihet Rusis dhe është aty përqëndruar. Dhe ky brez ka nevojë për të konsoliduar. Ka nevojë për të konsoliduar sepse nuk është përballur ose nuk është menduar nga ai këndvështrimi i një lufte të drejtë për drejtë me Rusin, apo me një përplasje në çfarëdo lloj forme ushtarake me Rusin. Dhe duket sikur tashmë kemi një përmbysje të rendit të gjërave që ne kemi parë gjatë gjithë viteve të pas luftës së ftohtë për të rikthyer përsëri tek Back to the Future, do thoshte Mersheimeri, dhe autorë të tjerë, Back to the Future, pra rikthim në të ardhmen, sepse tashmë duket sikur përpara nesh vizioni i të ardhmes nuk është asnjë gjë më tepër sesa një retushim i të shkuarës. Qartë. Zëti Gjej, pse ushtarakët e Rusisë janë të nervozuar?
Shko, kemi të bëjmë me një aleancë e cila ka një popullsi 5 herë më të madhe se sa Rusia, një GDP 20 herë më të madhe se sa Rusia dhe një buxhet mbrojtje 30 herë më të madh se sa Rusia. Pra, është një gjendje të demonstroj forcë, të demonstroj muskuj në kufit e Rusisë në çdo kohë dhe me kapacitete maksimale. Por, këtë gjë duhet të bëjë dhe Rusia nëse duhet i kundërpërgjigjet. Rusia është një shtet me kapacitete të kufizuara krahasuar me aleancën dhe e përfshin në një konflikt që do të thotë që dhe në ato raste që ajo detyrohet të veprojë siç është rasti i stërvitjes detare që bëri në detin e Baltikut, duhet që forcat e saj ushtarake të shtrëngohen deri në maksimumin e kohës e përdorimit të kohës dhe të kapacitete për të arritur në një qëllim minimal. Pra, do të general, të stresosh në maksimum forcën ushtarake për të përballuar një forcë të tillë. Në fund të luftës, në vigjilje të hyrjes së amerikanëve në luftën e dytë botërore, në fakt ishte një shprehje e famshme që tani më ne që përdorën një general, mos gaboj, japonez, tani më ne kemi zgjuar ariun amerikan. Dhe në fakt për ta do të ta kujtojmë emrin e generalit. Yamamoto. Yamamoto, faleminderit. Lutem. Dhe në fakt për ta sjellë si paralelizëm me situatën aktuale, shtetet perëndimore nuk e kanë pasur kursesi në objektivet e tyre kundërshtarin apo për ta ngritur Rusinë si kundërshtar. Por me atë që Rusia ka bërë gjatë kësaj periudhe, tashmë ka ngritur dhe ka galvanizuar dhe ka koordinuar dhe ka konsoliduar një blok aq të madh kundër saj sa që çfarë do lloj strategjie e ka shumë të vështirë që të dalë dhe të përballoj. Pra, nuk ka asnjë alternativë tjetër Rusia përveç se ose të dështojë të humbas, të ridimensionoj politikën e saj ose Putinit largohet dhe të kemi një elitë të re politike në Rusi. Bumerangu gjeopolitik pak në ishte i plot, dhe tani është i plot. Absolutisht po. Ajo harta ishte jashtëzakonisht iluminuese edhe për lexuesin më të thjeshtë të gjeopolitikës. Një frazë, vetëm një frazë për ta mbyllur Toçi, me që je nga larg, je nga Estonia. Kolen. Unë një arsyeja e zhvillimit të stërvitjeve në jo vetëm në arenën e Ballkanit, por në të gjithë kufirin lindor të NATO-s është në përgjigje të konceptit strategjik të NATO-s miratuar në Madrid vitin 2022, ku një nga pikat e saj është mbrojtja dhe perandalimi. Dhe kjo është ajo që bën NATO sot. Dakor, faleminderit. Atëherë ne kemi son në trajtën e tij analitike mbaron këtu dhe për sot, por kemi një ndërkallë të fundit sepse zakonisht fuqitë e mëdha në këtë rast si të përshtatë Amerikës veprojnë në disa plane. Ne një nga planet përveç ushtrisë, përveç NATO-s, përveç forcave të armatosur është edhe CIA, pra agjencia e inteligjencës dhe mbledhjes informacioneve, ndoshta që është më e madhe në botë thuhet, pak nga numrat, se nuk po themi nga eficienca, po merret, ka hapur sajte, ka hapur grupime të caktuara pune për të rekrutuar oficerë, për të rekrutuar dhe rusë. Kemi këtë ndërkallë, duhet ta mbyllim me këtë, si apo fushat rekrutimi për spion rusë. E mbyllim me këtë dhe japim takim nesër gjithmonë në orën 20 në Lufta dhe Paqja ABC News. CIA kërkon spion rus. Synimi është që të shtojë përpjekjet për të bindur qytetarët në Rusi të zbulojnë sekretet e vendit të tyre. Për këtë, Agjencia Qendrore e Inteligjencës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës publikoi një video në Telegram drejtuar të gjithë personave të zhgënjur nga presidenti i tyre Vladimir Putin. Agjencia sugjeron që rusët mund të veprojnë për të përmirësuar gjërat, duke përcjellë informacione për CIA-n, por duke mbetur patriot. Videoja është postuar në Telegram, YouTube dhe Twitter nga CIA, duke synuar personat që janë të pakënaqur me politikën e Vladimir Putin. Në video shihet një nëpunës civil rus dhe gruaja e tij me një fëmijë, të cilët padyshim po kalojnë një kohë të vështirë dhe pyesin nëse jeta e tyre po i përmbush ëndrat e tyre. CIA dëshiron të ditë të vërtetën për Rusin, dhe ne po kërkojmë njerëz të besueshëm që mund të na thonë këtë të vërtetë, thuhet në video. Informacioni juaj mund të jetë më i vlefshëm nga sa mendoni. Agjencia e zbulimit të qeverisë amerikane specifikon se shpreson të krijojë kontakte me persona që punojnë në fushat e inteligjencës, diplomacisë, shkencës dhe teknologjisë dhe të tjerë, dhe se është interesuar për të gjitha llojet e informacionit, përfshirë atë politik dhe ekonomik.